Një fest country është mbajtur në Lezhë. Vjetra të vegjël të shkollës së muzikës dhe qendrës kulturore kanë performuar me veshjen e traditës së muzikës country në disiplina të ndryshme, në këngë, kërcim dhe vegla muzikore. Me këtë shfaqje në sheshin e qytetit, të vegjël i targetuan mësuesit, prindrit dhe pushuesit, të cilët u surprizuan nga koloriti i performancave. Është ndajsi që të shohësh që fëmijët e shkollave marrin pjesë në këto aktivitete të tilla që kanë mungu prej kohësh Lezhës. Kjo është një shpresë shumë e mirë për gjallërimin e jetës kulturore dhe artistike të qytetit. Edhe fëmijët pjesëmarrës duken të emocionuar. Ishte një natë shumë e bukur. U argëtuam shumë. Ky ishte një stil i ri për mua, sepse se kam përdorur këtë lloj muzike më parë në flaut, por ishte një përvojë mjaft e gëzueshme, sepse arrita që këto pushime verore ti mbush me një aktivitet edhe jo ti kaloj vetëm në teknologji. Ishte një experience për herë të parë një testime, sepse nuk jam tip shumë tek old country, jam më shumë te klasike. Eva Zefi, që organizoi këtë shfaqje tematike, tha se kishte shumë dëshirë që fëmijët të shfaqnin talentet e tyre, por edhe të argëtonin qytetarët. Po të theksoj diçka. Ka 2 muaj në këto ditë të nxehta që kanë qenë për gjithë, këta fëmijë kanë punuar nga 4-5 6 orë në ditë pranë qendrës kulturore. Madje ka qenë e vështirë për ne t'i çojmë në shtëpi. Po sunohet të bëjmë atë që këta fëmijë dinë të bëjnë. Të bëjnë çdo gjë. Lezhë Country Fest riktheu gjallërinë e mbrëmjeve në qytet. Oh,